can fly. Bjerti me i dashuruar se kur me Benjadën, nxjerr më në fund foton publike, lidhja Benjadës u bë temë diskutimi për mediat roze dhe pse nuk e kanë konfirmuar të gjithë detajet, tregojnë se Benjada dhe Blerti ose ndryshe vllai i Arber Hajdarit janë në një marrëdhënie dhe çifti nuk ka as më çfarë të mohojë. Ato duket se e kanë konfirmuar në heshtje. Pas daljes e Benjadës të shumë ishin emrat që u larguan për një lidhje me Bukuroshën, teksa dhe kërkesat si që ka deklaruar dhe jo vetë ishin të mëdha, por ajo u fokusua në punën e re në top 109 teksa, duket se gurët kanë luajtur në backstage, nëse mund të quajmë të tillë shkenci Benjadës dhe Blertit, në fakt nuk ka qenë Arber Hajdari ose vllai Blertit, por emisioni Procesi Sportiv ku Benjada ju besua një event që kur ishte pjesëmarrëse në Big Brother. Ky emision u bë dhe shkak që Blerti të shfaqet në shtëpinë e Benjadës, por nga ekrani televizorit, modelja ka publikuar së fundmi një Insta story ku i ka bërë tag Blertit, pa u ndjerë as pak në presion për zbulimin e lidhjes së tyre, si dhe duke konfirmuar më në fund lidhjen e tyre. Ka qenë edhe Blerti gjithashtu i cili e ka shpërndar postimin, teksa mësohet se Blerti ka edhe fëmijë nga një ish lidhje shkuar dhe jeton tashmë në New York, mirë po kjo gjë duket se nuk e ka penguar Benjadën që t'i jap një mundësi për të kaluar jetën. Benjadën nga cmuar edhe në trotuar së fundmi, ka shprehur se është mjaft e lumtur nga lidhja e saj dhe se nuk kërkon asgjë më tepër. Ajo tha se si në Shqipëri njerëzit e ergasmojnë tepër, mirë po, një vetëmi problem në lidhjen e saj është distanca, por edhe këtë dyshja mundohet shumë, pasi siç e kemi parë Blerti është i ftuar shpesh në procesin sportiv, ku ftohet si një ish futbollist.